Bëjmë atë, po me Brikenën, Brikena s'më ka thonë gjë. Ma ka përmen diçka. Brikena ja përmeni grun këti, pse ju sul Jo, nuk i ka përmen, i përmeni grun, po i tha që i tha asaj. Ajo ma përmeni në konotacion tjetër. Ja, një sekond, sekond. Brikena i tha kështu, kur, kur ky ka thonë atë pjesën e ringut me grun, ti qeshje, ajo do t'ju kthente e ti thoshte, po ka qenë shaka mër. Fiks. Jo, hajde këtu maj përgjegjësi për grun tane, se që më ngreu mua ajo, mos më përmend Ka mua qenë grun. shaka mër dhe ky kur erdhi, unë i thash, foli çik deri se kam qenë këtu. Dhe i thash, 100 herë i Ishte thash. shaka. Dhe ka qenë për shaka ajo gjëja. Po Dhe nga pra, ana po akuzat i hëngri ajo. Dhe nga ana Ajo, njerëzore- ajo, Sepse foli keq, se s'di të shiko, me mbrojt veten. Unë po them arsyet e mia për këtë dyshen. Është arsye ime personale, jo e lidhur me këtë. Ky bëj çfarë doj se ka punë të veta me Brikenën. Unë është dukur sikur po e mbroj Brikenën, por jo. Nga ana njerëzore unë kam arsye personale të flas mirë për Brikenën Njësoj edhe unë. sepse në 97 ditë kam qenë me Brikenën këtu mrena dhe nga ana njerëzore ka qenë njeriu i parë që kam folë unë për jetën. Askush nuk më thoshte o vlla, ku e ke fëmijën? Dhe unë me këtë bisedë kam bërë me datë 3 janar, se 3 janarin e kam fiksuar kokën në akuarium. Ajo më ka thonë lojën tate nuk e du, je nuk e pëlqej, por si njeri të kam vlerësuar shumë kur më ke treguar si historitë e gjërat e pastaj kur kam qenë unë pa qef, dakor? Më ka ardhur te krevati, më ka sedez. Haj tu ka thonë. E ka bërë dhe Selini, nuk po Do them. ma po. edhe shik atë, se dhe unë jam gati. Nuk ka lidhje as po e krahasoj me Selinin, po e krahasoj me Brikenin që e kisha Faleminderit. kundërshtare. Kujdes, Selini e ka bë, po ishin bashkë. Më ka ardhur, më ka mulu aty ku kam qenë tu flet. Më ka ardhur gjithmonë më ka thonë çfarë do ndonjë gjë të bëj pasta ushqim. Tani unë s'mund ta hedh poshtë atë njeri kur ajo e ka bifin me Mateon i cili është njeriu i parë, e dis, njeriu i parë që ka thënë tëna të zezat në këtë shtëpi për mua. Të gjitha, shijat e mundshme. Dakor? Kjo është diferenca ime me Brikenën edhe me Mateon. Kaq. Pastaj se ti e ke me Brikenën, edhe se ke me Mateon është loja jote. Edhe kur ka pas tu Brikena, kishte bif me kudu, me këdo, unë s'e kam mbrojt. Unë kam nejt asnjanës. Asnjë. Po po ta ketë me Mateon, po pa tjetër i dalë krah, pa tjetër. Kurse unë bëj show, ti e din se si jam, tek jam. Kur erdhi shpërthimi, shkova aty, më tha më thuj, tiki, tiki. Mua vetë kot. Edhe Brikena e din. Brikena si njeri është 100 herë më lartë se sa Mateo, se Mateo nuk është njeri. Mateo është një egoist i ndyrë, një egocentrik, një njeri që i do gjithë gjërat për vete Diskriminues, më dhe frate. ka një gjë. Diskriminues, Është më frate. mirë për suksesin tënd. Diskriminues, a Se e frate. ka shprehur. E ka shprehur. Diskriminues, a frate. Dhe do them dhe një gjë tjetër, që e mendoj këtë, realisht e mendoj që Brikena është ndryshuar si njeri edhe si lojtar në momentin që është bashkuar me Mateon. Po ja ka... Sa ditë ka me Mateon? Sa? Ajo më shumë ka me Mateon, sa pa Mateon? Një mes e 43 ditë që erdhi më sulmoj mu s'ishte me Mateon, a? 43 ditë ka prit që të bëte i debat me mu. Ishte me Mateon pra, po jo se të lidhur, po flasim, po. Po pra lojën e kishe shoqëroheshin. bashkë. Po pra, po e ka ndikimin nga Mateo. A ishte ajo Brikena që e mbronte Mateon kundra jush? Jam dakord pra. Po është ndikimin e Mateos, po të them, pra unë këtë po të them. Ndikimin e Mateos. Edhe kur ka ndryshuar, ka ndryshuar ndikimin e Mateos, nuk ka ndryshuar vetë. O Selina! Hajde provosh sallatën. Selina! Shpejt, hajde këshyre sallata që boj kuqe. Shpejt! Selin! A është sallata shumë e djertë, më kalli ju. A diti nga kam hynë këtu? Është më kalli sallata. A i ki qitë bibera? Hajde, hajde këshyre biberin. Hajde dhe këshyre biberin. Është tepër i djegst. Le ma të lutem, mos ma bëj këtë të lutem. Ekstrem biber i djegst. Shumë. Dhe mua po më kështu. U skuq biberi. Ti, është, është mbyll. Po da, ama. Jo, ama, come on. Aty ngesh, mas ekrave. Pa. Të vdallaje. O, do të Hajde të marrë cigare. Po djersitëm. Edhe sa i vesha këto dhe po mendoja, të beton, tash si kam gjithë të di që kërkoj.